Elsida Agjiu është një nga oficeret e sigurisë që po e kryen prej 4 vitesh këtë detyrë pranë shkollës së mesme Siri Shaplo në Gjirokastër. Roli i saj është jo vetëm të garantojë sigurinë e nxënësve, por edhe të ndërhyjë në rastet kur vetë ata paraqesin sjellje të pahijshme ndaj njëri tjetrit. Për mikrofonin ton, Agjiu ndan momentet e para kur u bë pjesë e stafit të kësaj shkolle. Ky është vitimi i 4 të punës, jo oficere sigurie pranë gjimnazit Siri Shaplo këtu në Gjirokastër, që në momentin e parë të ardhjes time këtu si oficere sigurie, kam qetur mbështetje nga drejtoria e institucionit, si dhe nga gjithë stafi i kësaj shkolle. Ishte hera e parë që një oficer sigurie ishte pranë një gjimnazi në qytetin e Gjirokastrës, ishte diçka e re, ishte një risi, nxënësit nuk ishin njohur dhe jo vetëm nxënësit, por edhe të gjithë stafi nuk dinin se cilat ishin detyrat e një oficeri sigurie. Oficeri i sigurie në shkolla nuk është një polic me uniform. Oficeri i sigurisë në shkolla nuk është punonjësi social apo psikologu, nuk është as mësu, por është një person i cili duhet pa tjetër që të ketë bashkëpunimi me gjithë aktorët e si përmendur për të realizuar sigurin dhe për të garantuar rendin brënda institucionit, por edhe në mjediset për rreth institucionit. Si që dihet, Gjimnazi Siri Shaplo ndodhe në një pozicion të tilë që është parethim të jashtëm dhe kjo ka qenë problematika kryesore dhe e parë që unë kam hasur që në momentin e parë të ardhjes time këtu si oficere sigurie, por me mbështetjen e policisë së shtetit, si dhe pa diskutim mbështetjen e të gjithë aktorëve që ne bashkëpunojmë, të gjithë instancave përkatëse, u bë e mundur që porta e shkollës të mbyllej, sepse më përpara qëndronte e hapur dhe bori i shkollës ishte si vend kalimi për automjetet e gjithë qytetit, le të themi, dhe kjo ishte domethënë një ndihmë jashtëzakonisht e madhe për mua që unë të mundesha të kontrolloja pak a shumë personat e paautorizuar që hynin brenda rrethimit të shkollës. Për mes Elsidës, mësojmë edhe problematikat jahase në ambjendet e brendshme të shkollës mes nxënësve kryesisht, të cilat në bashkëpunime dhe me mësuesit kanë arritur të zgjidhen pa çuar në dhunë fizike. Për sa i përket pastaj problematikave që kemi patur brenda institucionit, shkolla jonë paraqitet si një shkollë e qetë, por problematika të vogla që ne i quajmë ka si kudo. Ndërto, ja vlen të theksojmë më tepër gacmimet, për derisa e shkollë mesme, adoleshent, moshe vështirë, gacmimet që kanë patur me njëri tjetrin, bullizmi këtu, bullizmi fizik, si dhe bullizmi kibernetik, që do të thotë gacmimet në përmjet rjeteve sociale. Por në bashkëpunim me mësuesit kujdestar, me mësuesit e lëndve, me drejtorinë e shkollës, me punonjësit sociale të shkollës, kemi arritur që t'i zgjidhim dhe t'i mbyllim brenda institucionit. Për sa i përket dhunës, deri më tani nuk kemi patur raste të dhunës në shkollën tonë. Kjo jo për të lartësuar emrin e shkollës, por kjo është e vërteta. Elsida ka përfunduar studimet në Tiranë për mësuese fizike dhe vjen në këtë detyrë pas trajnimit të kryer në Akademinë e Sigurisë. Në Gjirokastër, përveç këtij gjimnazi, i paisur me oficer sigurie është edhe ai Asim Zeneli.